Djali ka qenë duke ngrënë sufllaqe bashkë me kushëririn e vet, 14 vjeç. Kanë qenë duke ardhur këtej nga krahu Lanës sa kanë kaluar shkollën Ismail Qemali. Te ura Tabakëve. Te ura Tabakëve i kanë pasur çantë shtine kishe? Çantën e shkollës me gjithë libra, ka ardhë njoni, ja ka fut në çantë, këta janë tremb se nuk e njihnin se ishte gjithë ai burrë. Edhe i ka thënë ça janë, shkoni hidhini te protesta, i ka thënë, edhe i kanë kap nga ora 8 pa ca, që ne kemi qenë pothuajse akoma te kryeministria. Edhe i ka thënë shkoni hidhini te protesta dhe po ju thanë, dhe po ju kapi njëri thuj që na kanë dhënë lek. Në atë moment nuk kanë bërë djemtë as 10 hapa, kanë ardhur civilët dhe i kanë arrestu. Imagjino ti. Tani, ju pra shifni se çfarë skenarësh para pregatisin. Janë ndaluar, janë shoqëruar mbi 50 demonstrues. Një pjesë e mirë e tyre s'kanë marrë kurrë pjesë në protesta. Janë sjell një pjesë e policisë, se duhet të them dhe këtu, janë sjell me rrugaçëri, në mënyrë antiligjore, janë sjell si patronazhistë dhe kriminelë të vërtetë. Ndërkohë, mund të them se dje ka patur një dallim të qartë në qëndrimin e një pjese të mirë të policisë e cila ka realizuar dhe po realizon që mbrojtja e hajdutëve nuk është detyrë në emër të ligjit dhe të atdheut. Dhe unë i përgëzoj ata dhe unë ftoj policinë, policët e ndershëm, familjarë të ndershëm, burra, gra, vëllezër, motra, të familjeve të mira, të mos ndjekin udhëzimet e kriminelëve Proda dhe Bizhga, por në rastin më të parë të bashkohen me demonstruesit. Edi Rama është një armik i egër i qenies tyre, i kombit shqiptar. Është një hajdut i paimagjinueshëm që po i bën vendit të zezën më të madhe që i ka bërë ndokush me ligjin mburojë për të mbrojtur vjedhjet e tij dhe të lubisë dhe të ministrave të tij. Kryengritja paqësore shënoi dje një stad të ri.